Paku pas mbyllje se vendvotimeve në shatin Dikoc të komunës së Skënderajt që është shtabi përgjithshëm i ZHG-s në këtë moment. Festa e militantëve të Partisë Demokratike të Kosovës ka nisur përkundër ankesave nga njerëz të nismas dhe të vetëvendosjes se edhe në këtë fshat, sikur që në shumë fshatra të tjera të komunës së Skënderajt ka pasur parregullsi gjatë ditës, ku njerëzit janë njerëzuesh treguar se si të votojnë dhe për kë të votojnë dhe ka pasur prezencë të njerëzve të paautorizuar në hyrje të shumë vendvotimeve. Kur duhen le të vijnë, kush duhen, a jam shpion, as jam, le dolin këta, le dolin këta, le të më vinë për para këta, le të më vinë. Këshyri, ku gëzën me të qitë kjo? Ku gëzën me të qitën kjo? Nuk gëzën këta me të qitën, nuk gëzën me dolin të vijnë, as AKR, as PDK, as Nisme, as një parti nuk gëzën me të qitën aja. Ale, në shtotë nuk është ura, ura është në, s'ko nevoj me të qitën. Nuk po nevoj, le dolin ka, le të ndolin mu këtë përbollet, në thujnë mu në jam shpion, jam shpion. Në ti antari nismës? Antari nismës, jam me nismën, jam le dolin, le të më thujnë, le të vota është e lirë, qytetarë është e lirë është vota, gjithë kush dhe të me votën e lirë. E të mënë kanë votu në emër të tërkujtë? Po, në emër të tërkujtë kanë votuar, në Britolt kanë votu në emër të tërkujtë, kanë dodhë incidenti në emër të tërkujtë në Britolt. E kanë qitën, në nëmën të tërkojnë, e kanë qitë votën, ka shku njeri që ku është njeri, për s'pëtën me dollin, nuk po du tha me dollin, mu më avtorizaj që ku është njeri, për s'pëtën me dollin, e ka qitë votën, të me qitë votën. Halle nuk e doll me qitë, me qitën, kush ka fitua, që ka fitua, të ka fitua, që shka buon. Apo, parë vëllësien, kanë, janë regjinja për dhe. Kanë kështë përdurë vërë të edhe në likaftën, komisionjërët, është një ndërta është e ndjoli tërpryrës të ashtëm thosjet, besnik nuraj, është ata që i ka po që e këmpo me sytë mijën e që e këmpoen, që i ka morë gjinën edhe i ka shtinjen, para se me hime votuen, jau ka shkepen plakartat, du me votu këto, du me votu këto dhe më. A janë zjedhe demokratike këtu, a janë zjedhe të lira, a janë zjedhe me presjan, me regjim të nverhojgjës, lo. Mirë shku në regullë, shku në këtë regullë. Po, se mirë të esë, mirë jena të shku e mirë të kaluhe. Vetëm, thotë, partim demokratike të kotëves, s'ka parti tjetë që në mundë. Vetëm partia demokratike të kosëve, rënof të simpoci. Fistore! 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 Mirë dita. Mirë se kene orë në... Shene u që kështë, të tregaj një punë, pa thoqe nuk o kësur. Oshë i mirë, e të në Amerika, e dënë popli, pa tregaj, kemë dëshirë edhe që se ha me fitu. Ka shku procesi mirë? Procesi ka shku mirë, jena dojnë me një ndërgjeshme, ja këna o një vëtë. Vesh një e këni dhona?
Unë ja kom honën edhe familja, tonë ka nivut, ja këna honën, jena shkun me njërë tregull, tjo, s'kena votu me dy herë, tri herë, që që jena shkun me njërë tregull, zoqen e duim. Rruga është një ndër rrugat e para të shqipës.